Veprën njeriu të mirë apo të keqe detyrohet ta ketë me vete në lëkurë ose në shtëpi. Vepra e njeriu është gjithçka. Vepra nuk është vetëm emisioni që kam prodhuar në podcasti juaj. Vepra është edhe puna e përditshme e dikujt, edhe karriera profesionale që ka bërë, edhe produkti që ka bërë. Kështu që në një farë mënyrë ai thoshte që vepra jote është vetëm një gjë që s'të lëkurë dhe që ta mbash gjithmonë me vete. Kështu që njeriu kthen kokën mbrapa dhe thotë, po, kam një vepër për cilën jam krenar ose s'jam krenar. A je diçka për ty, ka bërë diçka deri tani që e ke thënë vetes, okay, për këtë nuk jam krenar. Shkoj njeriu po shumë gjëra për cilën. A ke bërë gabime? Patjetër. Si çdo njeri. Për shembull? Po s'ka sa të duash gabime edhe. Një gabim. Po ka sa duash sepse nuk thua dot. Një gabim që ke bërë ti. Gabimi nuk është një gjë madhore. Gabimi është një përditshmëri. Njeriu ka dilemat e veta, gabimet e veta, momentet e veta. Unë mendoj që në përgjithësi e kam bërë siç kam dashur unë gjën time. Po mund t'i kthejmë gjës dhe mund të them, mund ta kisha bërë këtë gjë ndryshe, padyshim që mund ta kisha bërë. Mund mos ta kisha bërë këtë emision ose mund të kisha bërë këtë emision tjetër që mund mos kishte, kështu që njeriu ka aq shumë gjëra dhe në fundit karriera e njeriu përbëhet jo vetëm nga pikat kulmore, përbëhet edhe nga një seri jo e vogël gabimesh.